Pavarësisht alarmit të shtuar për koronavirusin, Partia Socialiste nuk do të anulloj kongresin e saj të parashikuar për të zhvilluar të premten, të shtunën dhe të dielën këtu në Pallatin e Kongreseve. Nuk ka vend për panik. Dhe sa kohë që konfirmohet qartë që Shqipëria nuk është e prekur nga ky virus, Kongresi i Partisë Socialiste të Shqipërisë do të zhvillohet normalisht si pas të gjitha agendës përcaktuar. Por apo tregojnë socialistët forcën ndaj Ilir Metës duke i qëndruar përballë zyrës së tij për 3 ditë rresht, teksa presidenti i Republikës një ditë më pas ka njoftuar një manifestim popullor pikërisht përpara zyrës së Edi Ramës. Kongresi i datës 29 është përcaktuar prej shumë javësh që është në fund të vitit 2019. Dhe kjo nuk ka të bëjë as pak me çështjet dhe konfliktin e brendshëm që ka lindur brenda opozitës mes Ilir Metës dhe Lulzim Bashës apo probleme të karakterit kush është lideri i opozitës. Ne nuk hymë në këtë debat, nuk duhet bëhemi pjesë e këtij debati. Kongresi i Socialistëve nis të premten pasdite me temën e parë mbi gruan, familjen dhe barazinë gjinore. Ndërkohë që dita kryesore është shtuna, ku do të kryhet dhe votimi për të zgjedhur asamblenë e re e partisë, nga cila do të dalë dhe kryesia e re e Partisë Socialiste. Ndërkohë që të dielën, mitingu mbyllet me një takim për çështjet rinore. Kryeministri Socialist Edi Rama do të ketë një fjali në të treja ditët, por më i rëndësishmi është ai të shtunës, ku do të preket rindërtimi, hapja negociatave dhe po ashtu edhe politika e brendshme dhe marrëdhënie ndërpartijake, ku do të miratohet edhe një program politik që përfundon me qershorin 2021, afat kur socialistët pretendojnë të kërkojnë një mandat të tretë nga shqiptarët.